Unë personalisht nuk do të pranoja asnjëherë, pavarësisht se jam nga deputetët e parë, fare, që kam qenë mbështetës i Partisë Demokratike të rithemeluar. Kysh pas 9 shtatorit nuk kam qenë dakord me vendimin absurd të Lulëzim Bashës dhe kam bajtur të qëndrim, si jam bërë asnjëherë pishman dhe sa herë thesha mbrapa, aqherë njëti këtë një mbaja. Beteja në parlament është për votën e lirë, beteja në parlament është për drejtsinë, është për të drejta dhe për rregulloren, absolutisht. Po të ishte për Berishën, nuk ishte nevojë të bëhesh fare betejë në parlament, Berisha ka ku mund ta bëj betejën e vet. Madje për mendimin tim, Berisha do të ishte shumë i qetë dhe absolutisht as do të kishte probleme nëse nuk do të ishte kaq aktiv në parlament dhe nuk do të ishte, do të kishte marrë përsipër bërjen opozit në Shqipëri, për arsye se vendi ynë ka qenë pa opozit. Ka qenë një opozit formale falso për 8 vite rresht, pra është bërë një lojë opozitare. Opozita e vërtet ka filluar pas 9 shtatorit, pas vendimit absurd të Lulëzim Bashës. Kështu që nuk ka hall Berisha, madje shpesh herë kur thonë që Berisha po përdor Partinë Demokratike ose po përdor juve deputetëve, thonë dikush. Unë mendoj se në fakt ne po përdorim Berishën dhe ju Berisha neve. Ne po përdorim Berishën në kuptimin e mirë të fjalës, nuk është se e përdorim, por ai vetë është në kryet Partisë Demokratike, ka marrë përsipër drejtimin e Partisë Demokratike në mënyrë demokratike i zgjedhur me një antar, një votë në kushtet më të disfavorshme që mund të jetë një drejtues i një partie politike dhe vazhdon të rezistojë edhe pse sulmohet nga të 14 anët vazhdimisht për 2 vjet.